se shkuat, mbështesni zotin Berisha në gjithë betejën e ti me drejtsin, betejën e ti në partin demokratike, apo qëfar? Nuk e shof betej me drejtsin, shof një pa drejtsi nga ato institucionet që duhet japin drejtsi dhe kjo është shumë e rëndë, këtu merë fund demokracia. Nëse Berisha do të kishte konflikt me pushtetin, jo me shtetin, unë nuk do të isha aty. Sepse çdo konflikt me pushtetin zgjidhet në gjykat. Por kur shof që një njeri nuk prish provat, nuk ka mundësi të arratiset, se s'ka ik 97-t, nuk intimidon kallëzuesin, që në këtë rast është ministri i mbrojtjes, dhe të marrësh një masë shtrënguese sipas kodit procedurës penale në shkelje flagrante të tij, është cënuar e drejta e qytetarit Berisha, e deputetit Berisha dhe e kryetarit e këtij subjekti politik që ka 500.000 vota vetë. Siç gjykoha në gjendje të lirë shumë të tjerë, merrni nga të keni qef, po ai ishte në gjendje të lirë. Refuzoi të respektonte drejtsinë dhe u ashpërsua masa. Nuk mundet drejtësia të shkel kushtetutën, pa i heq imunitetin kuvendi, ti kufizoi lirinë, sepse edhe detyrimi për paraqitje me orar kur ti teket një OPG-je, është kufizim lirie, edhe bllokimi i pasaportës për njëri me mandat është kufizim lirie. I ka imunitetin dhe nuk ka pse ta detyrosh të vit dy herë në muaj, po thirrë tre herë në ditë, por masi ti kesh heq imunitetin. Pra masa detyrim paraqitje nuk ka ndonjë norm se sa herë duhet paraqitet. Sa herë ta shohim të arsyeshëm, prokurori që heton një çështje të caktuar, për cilin dyshohet apo pandehet që qytetari Sali Berisha është i përfshirë në këtë vepër penale. Arresti me burg dhe arresti i shtëpisë janë masa shtrënguese për ata që kanë rrezikshmëri të lartë shoqërore. Këtu rrezikshmëri të lartë shoqërore vetëm Rama ka, që çdo ditë firmos me firmën e tij dhe ju vjedh para publike edhe nga xhepat qytetarëve shqiptar. A, nëse këta mendojnë që Rama dhe Berisha janë bashkë, pra para ditë rri Rama në zyrë dhe mas ditë i merr Berisha çelësat e kryeministrisë, që mund të prishë provat, pra mund të heqë vendimin e qeverisë, sepse vendimet janë të arshivuar në godinë e qeverisë, nuk e di. Për të arratis nuk ikën. Ju kundërshtoni vetëm pjesën tekniko-procedurale të drejtësisë që ka vepruar raport me zotin Berisha apo? Patjetër, ka shkel kodin e procedurës penale dhe ka cinuar lirit dhe drejtat themelore të një qytetari, të një deputeti dhe të një të zgjedhurit. Pra në kuptimin procedural. Patjetër. Nëse hym në thelb. Në thelb ta shikojmë gjykimin në thelb. Partizani për cilën po gjykohet Berisha. Unë nuk jam avokat i zotit Berisha dhe as ai ka nevojë që më rrizi të bëj avokatin e tij, as unë do ta merr përsipër gjë të tillë. Gjykimet me themel, siç bëhen për hetime, sepse s'ka vajtë gjykimi akoma, siç bëhen për Beqën, siç bëhen për Mediun, Emerald, shumë e shumë tjerë, dosjen ta shikojmë me objektivitet dhe nuk i ka penguar kush 2, 3 apo sa do të vazhdoj hetimi për këtë dosje dhe nëse Berisha apo çdo pushtetar apo ish pushtetar do të rezultoj fajtor me fakte, unë jam për t'i hetuar që të gjithë ata që kanë qeverisur Shqipërinë nga 91 deri më sot. Pa parashkrimë dhe pa patur parasysh se kujt subjekti politik i përkasin. E qartë, ju mendoni se ishte kjo dosja për të hetuar Sali Berisha? Ja, kjo është një tallje. Vendimet kolegjale nuk kanë përgjegjësi individuale, është e sankcionuar në kushtetutë. Çdo vendim qeveria apo i parlamentit goditet në gjykatë kushtetuese, sikurse çdo vendim i këshillit bashkiak goditet në gjykatë administrative. Askush, pse Rama i kalon parlament të investitor strategjik apo PPP-t? Për të lartë durt nga përgjegjësia individuale. Pse Rama thot nuk maj përgjegjësi për atë që han darë dhe masmeje, sepse të gjitha koncesionet janë bërë me vendime qeverie. Dhe nëse do të hetohet në bllok, atëherë duhet merret në akuzë gjithë qeveria, në këtë rast e gjithë qeveria Berisha. Merrni nga të keni qef. Nëse ky do të jetë precedenti, Rama rrezikon shumë për 1500 a 2000 vjet burg, ditën që s'do të jetë më atë. Për gjitha vendimet abuzive të qeverisë, të gjitha koncesionat apo PPP-t korruptive që ka kaluar në parlament. Por ti s'mund të marrësh për një ke 74 deputet. Pra, kushtetuta thot vendimet kolegjale goditen gjykatë kushtetuese. Sikurse studentët e mjekësisë goditën vendimin që mori parlamenti për të detyruar si në kohën e qof largu që duhet shkojnë 5 muaj në puk apo 5 vjet në puk para se të ju bllokohet licenca, ju bllokohet diploma. E goditën dhe e fituan drejtë të tyre në gjykatë kushtetuese. Pra çdo vendim qeverie është përgjegjësi politike atij që e merr. Kur grupi i caktuar shoqëror preket nga ky vendim, duhet i drejtohet gjykatës kushtetuese. Nuk ka përgjegjësi individuale për vendimet kolegjale. A mbështesni ju zotin Berisha edhe për retorikën ndaj SPAK-ut, ndaj kreut të këtij institucioni Altin Dumani, me sulmet e tij të përditshme? Gjitha deklaratat
që Berisha ka bërë në të drejtën e tij kushtetuese pasi ka parë që është vepruar me arbitraritet ndaj tij, unë e mirë kuptoj. Sepse por ndoshta unë ndaj pikpamje tjetër me të. Gjithta që janë sot atje në një farë mënyrë kanë qenë ata që kanë lpin Berishën kur Berisha ka qenë pushtet. Merrni nga zoti Kraja, ka punuar jurist në policinë financiare, 92-95 me firmë Berishës, ishte tos komunizmi. Njëri që s'ka lidhje me juridikun, marrë ekonomi politike. Dumani është emëruar shefi Task Force-s tatime, po nga Berisha. Nuk po të merr e 3-4 të veçelet e që nuk dinë derdiment kanë qenë OPG. Edhe i ka emëruar Sallori, Sallaku Car, Ben Rakipi për mëshirë edhe nën presionin apo nën ndërhyrjen e bandave të 97-2001-shit. Pra, nuk ka se këta janë shenjtor, janë shenjt. Dakord, po emrat përveç nuk rrëzojnë as institucionin, as konceptin e reformës, as sistemin e fundit. Po unë nuk po shaj, Berisha nuk besoj që ka shajt Godinën, janë ndërtuar shtrem. Po nga çdo institucion, SPAK-ut deri çdo institucion ka Godinën e njerëzit. Pra, objektin dhe subjektin. Në këtë rast individët janë subjekti.